medya e hocalarla yatış çıkır ise. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike la ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü ve ba'd. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, krijuesin, sënduesin, drejtuesin dhe mbikëqyrësin e gjithçkaje. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall ta lavdërojë dhe shpëtojë dhe bekojë të dërguarin ton Muhammed, familjen dhe shokët e tij, dëshmojë dhe deklarojë se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij, alayhi salatu wassalam. Dhe më pas, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji i Ramazanit në cilin ka zbritur Kurani, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurani, libri i Allahut Azza wa Jall, fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu Azza wa Jall në këtë ajet kuranor, "Faman shahide minkum sharafa lisum", dhe kush prezanton në këtë muaj let agjiroj. Agjërimi ky adhurim në cilin Allahu subhanahu wa taala ka dhënë shumë begati, të cilin e ka bërë të obliguar për besimtarët musliman. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju të cilët keni besuar, i është bërë juve obligim, detyrë, agjërimi ashtu siç ka qenë tek ata të cilët më përpara. Tek popullët e tjerë më përpara ka qenë obligim me qëllim që ju të jeni më devotshëm. Thotë i dërguari i Allahut Muhamedi alayhi salatu wasalam në hadith: "Idha jaa Ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa sufidat ash-shayatin." Kur vjen muaji i Ramazanit, hapen dyert e xhennetit, mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit dhe lidhen shejtanët kurësor. Hapen dyert e xhennetit sepse besimtarët bëjnë vepra të mira, mbyllen dyert e zjarrit të xhehenemit sepse njeriu dhe besimtari largohen nga veprat e këqija dhe lidhen shejtanët kryesor. Dhe si thotë i dërguar Allahu alayhi wasallam në hadith tjetër, nuk kanë mundësi të bëjnë ato gjëra të cilat i bëjnë në muajt e tjerë. Kështu që besimtari gjen lehtësim në veprat e tij. Kështu që besimtari të mos mendojë se do të gjejë vështirësi në muajin e Ramazanit, edhe pse mund të jetë vap, do të ketë etj, do të ketë lodhje, sepse Allahu subhanahu wa taala ja lehtëson besimtarit adhurimin e tij. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allahu azza jall nuk e ngarkon besimtarin më shumë se çka mundsi. Allahu Azza wa Jall e ka bërë këtë din, këtë fe e ka bërë të lehtë. Njeriu të kthehet tek Allahu Azza wa Jall në këtë muaj me falje, me kërkimin e faljes, me pendesë tek Allahu subhanahu wa taala. I dërguari Allahu Muhammedi alayhi salatu wasalam thot: "As-salawatu al-khams, al-jum'a ila al-jum'a, Ramadan ila Ramadan, mukaffiratu ma bainahunna idha ijtanibat al-kaba'ir." Pes vaktet e namazeve, Xhumaja deri tek Xhumaja, Ramazani deri në Ramazanin tjetër janë shlyers të gjunafeve kur robi i largohet gjunafeve të mëdha. Çka do thotë që janë falës të gjunafeve të vogla kur robi i largohet gjunafeve të mëdha. Kështu që robi të shpresojë tek Allahu subhanahu wa taala, shpërbimin më të mirë, faljen e gjunafeve, siç thotë i dërguari Allahu te alayhi salatu wassalam, "Idha jaa Ramadan", ose siç thotë i dërguari Allahu te alayhi salatu wassalam, "Men qama Ramadan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush e kalon muajin e Ramazanit me agjërim, me adhurim, me falje të namazit, me leximin e Kuranit, me tobe dhe pendes, me drejtim lutjeje tek Allahu subhanahu wa taala, Allahu ja fal gjunafet atij. Allahu azza jall është mëshirues. Allahu subhanahu wa taala kërkon që ne ta bëjmë veprën që Allahu na ka bërë obligim, siç është agjërimi, ta bëjmë të sinqert për të. Thotë i dërguari Allahu taala sallallahu alaihi wasalam në hadithin kutsi ku Allahu azza jall thotë: "Kullu amali ibn adam lahu", çdo vepër e birit Ademit është për të, "illa siyam", au som, përveç agjërimit, "fa innahu li wa ana ajzi bih", ajo është për mua dhe un shpërblej për të. Thot Allahu azza jall: "yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli", elan afshinati dhe ushimin e tij për mua, për Allahu subhanahu wa taala, për këtë vepër të sinqert, e cila bëhet për hir të Allahu subhanahu wa taala, të cilën Allahu azza jall shpërblimin e ka ruajtur tek ai, siç thon hadithin tjetër kutsi që shpërblen me 10 deri 700 fish, shpërbimin e agjërimit e ka lënë Allahu Azza wa Jall të fshehet tek ai, dhe ne shpresojmë që Allahu na shpërblej me shpërbimin më të mirë. Dhe thuhet ditën e gjykimit, ku janë agjëruesit që të hyjnë nga dera Rayan, derë në cilën nuk hyn askush përveç atyre të cilët janë agjërues. Pra Allahu Azza wa Jall një derë nga 8 dyert e xhenetit e ka veçuar për ata të cilët agjërojnë. Çfarë po pret robi në këtë muaj të begat? Apo pret mos agjëroj, apo pret të jetë më të tjerët të cilët zhytën në gjunafet e tyre, apo zhytën në dëfrimet e tyre. Le të agjëroj robi në këtë muaj. Ky është muaj i shpresës, është muaj i Kuranit, është muaj i faljes, muaj i pendesës, muaj në cilin shpreson robi që të udhëzohet nga Allahu Azza wa Jall në veprat më të mira,
t'i japi Allahu nga të mirat e tij të pafundme. Allahu Azza Jall është falës i madh. Dhe thot Allahu Subhanahu wa Taala për robët e tij duke i drejtuar, të cilët e kanë tepruar me gjunafe, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu al-ghafur rahim. Mos e humni shpresën tek mëshira e Allahut Azza Jall. Me të vërtetë Allahu i fal të gjitha gjunahet, me të vërtetë ai është shumë falës dhe shumë mëshirues. Çfarë po prit robët pendohet tek Allahu Subhanahu wa Taala? Allahu Azza Jall i fal të gjitha gjunahet. Fal shirkun që është gjunafi më i madh nëse robi pendohet tek Allahu Azza Jall. Fal krimin, fal vjedhjen, fal zinan, fal të gjitha gjunahet, vetëm pendohet tek Allahu Azza Jall. Të heqë dorë nga këto gjunahe. Të vendosë nuk do të kthehet më tek këto gjunahe. Allahu Subhanahu wa Taala e ka falën e madhe. Lus Allahu Subhanahu wa Taala me emrat e tij më të bukur dhe sitën të larta, na bëj nga ata cilët i drejtohen atij me pendes, largohen nga gjunahet e mëdha dhe të vogla, dhe të na mëshiroj Allahu Subhanahu wa Taala, të na japë nga mirësitë dhe bekatitë e tij, veçanërisht në muajin e Ramazanit, dhe të na pranojë të gjitha veprat e mira. Amin ya Rabbel Alamin, ya Dhal Jalali wal Ikram, dhe Allahu e di më së miri. Lidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. وانتشت روحي وصار الدمع يرتجي.